Do më thënë, këtu kemi dy parakushte, nuk janë vetëm parakushte shqiptare. Parakushti i pari, ndryshimit kushtetues, shkon në të njëjtën linje me partnerët tonë ndërkombëtar, cilët kanë qenë shumë të qartë në kuptu këtu edhe në paqësues të lartë Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Ndërsa i dyti është një sunim politik i PD-s qysh më herë, në mënyrë që tre postet mund të negociohen edhe këtu e në kuptoj Zoti Akmeti edhe nën kryetarin e Maqedonisë, që do të arritë atë kvantumin e katër posteve, e këtyre posteve në katër. Dhe me thanë, hapësirat janë të mundshme nëse VMRO dhe PMN-ja reteron prej qëndrimeve saja shumë tash pra kundër ndryshimeve kushtetuese, atërë besoj se edhe bashkëpunimi me atë është i mundshëm. Për parlamentin e arshëm është me rëndësi që të arrijën 80 vota, cilët janë të nevojshme për të fillu ndryshimin kushtetues. Ashtu që çdo injorim ose anashkalim i VMRO dhe PMN-së, cilët do të ishte e gatshme eventualisht të bëjë ndryshimet kushtetuese, do të ishte e gabuar. Por mendoj se qëllimi inicial ishte që balansi ndërmjet VMRO dhe PMN-së dhe LSDM-s të jetë sa më i madh, me qëllim që pesha e votës shqiptare në Maqedoninë. Dhe ashtu nëse keni një disparitet të madh në votat e dy partive maqedonase, normalisht edhe vota shqiptare, peshe e votës shqiptare, negociuese ullet. Mendoj se kjo ka qenë qëllimi i Zotit Grubit, mundet pak edhe me sarkazëm e ka thonë atë për VMRO dhe PMN, pikërisht përshka këtë një kampanje pak më të gjatë, cilën VMRO dhe PMN-ja e bante në këtë periudhë një gjysëvjeçare, e cila ishte kryekëput kundër ndryshimeve kushtetuese edhe deblokimin e proceseve integruese. Të është të bëjë një paralele, dhe më thënë Shqipëria ka një blokat në moment në integrimet europiane për një shteti antar të Unionit Evropian. Po konform kornizës negociuese, Maqedonia tash është në vetë blokim. Ne nuk kemi blokim nga shtetet europiane, po e kemi bloku vetë vetën, dhe më thënë ka bloku opozita, që mos fillim me hapjen e kapitujve. Edhe është një situatë interesante, që besoj edhe uroj edhe me insistimin e partive politike shqiptare, pavarësisht cila janë, që në parlamentin e ri kjo të bëhet një realitet. Të hapim kushtetutën, të bëjmë ndryshimet, të fusim bugarët në kushtetut, edhe të filloj procesi i hapjes të kapitullit. E kuptoj, me qënë se ne edhe më herët e përmëndëm në ditarë edhe në bistet me të tjera analistë që kishim në studio, dhe me qënë se gjithmonë përmëndet dhe rikthehet në vëmëndje influenca dhe ndikimi i dy aktorve të tjerë shqiptarë në politikën e Shkupit. Rama Kurti, shpesher flitet edhe për rivalitet në ndikimin e tyre në politikën e Shkupit. Nga një pjesë e opozitës atje është vlerësuar, si që ka qënë edhe Zotit Aravari që është shprehur se ka marë pëlqimin edhe të Zotit Rama edhe të Zotit Kurti për kandidaturën e ti. Sikur se është vlerësuar nga një pjesë e politikës shqiptare të Maqedonisë edhe influenca apo këshillat, le themi, të kreut të qeverisë së Kosovës për ta në Shkup, ndërsa nga ana tjetër, Zoti Ali Ahmeti duket sikur nuk e pëlqen shumë, sepse është shprehur se kryeministri i Kosovës Kurti po ndërhyn në punët e brendshme të shqiptarëve të Maqedonisë së Veriut, ndërsa ka vlerësuar rolin her pasere edhe me çështjet që Zoti Rama ka ngritur si çështë edhe ajo në Bruksel për antarësimin e Shqipërisë apo edhe të Maqedonisë paralelisht në Bashkimin Evropian, duke mos e cilësuar për asnjë moment ndërhyrje në punët e brendshme të Maqedonisë, dhe për këtë është falendëruas apo edhe mirënjohës deri diku. Pra, edhe vetë politika e Shkupit edhe shqiptarët e Maqedonisë së Veriut zihen për mbështetjen apo influencën e Tiranës apo Prishtinës zyrtare atje. Duhet bëjmë një dallim ndërmjet ndërhyrjes në politikën e brendshme partijake në Maqedoni, që objektivisht ka ndodhur, edhe pse unë Zoti Kurti nuk e kam dëgjuar që ai të marr anë në paraqitjet e tij publike. Por i kanë dhënë liderët e opozitës në Prishtinë. Po, ato kanë, po. Edhe është e qartë se, do të thon, partitë politike shqiptare edhe këto 30 vite pas rramjes të sistemit kaluar, kanë pas koordinim, kanë pas ndikim, kanë pas bashkëpunim, them edhe prezencë më të madhe, po duhet të bëjmë një dallim ndërmjet ndërhyrjes të politikës ndërpartijake edhe ndihmës për proceset eurointegruese të Maqedonisë. Unë mendoj se edhe kryeministri Rama, edhe kryeministri Kurti e kanë obligim që Maqedonisë të ndihmojnë me qëllim që të ndihmojnë ajo shqiptarëve. Nuk besoj se do të ishte normale që Zoti Rama ose Zoti Kurti
dalin me paracitë e tyre publike dhe ta blokojnë procesin integrus të Maqedonisë. Dhe më dhe kanë obligim. Por ndërhyrja në politikat partijake, ne në Maqedoni kemi një memorie kolektive, që shpre viteve 90-ta, që ndërhyrja në këtë sferë është e dëmshme për shqiptarët në Maqedoni, se si lderit e përqarja, edhe tash kemi një përqarja. Tash u përqa Alianca për Shqiptarët, një parti e cila atributin kryesore kishte shqiptare, edhe një parti e cila realisht i frynte mbas qafe BDI-s edhe për zgjedhjet e kaluara. Zgjedhjet e kaluara Alianca mori afër 80.000 vota, BDI-ja kishte 100.000 vota, domethënë nuk kishte një gap i pakalueshëm. E tash Alianca ka mbrin situatë ku nuk dihet legaliteti i njerës ose tjetër s'pa. Kanë përfunduar në gjukat, një çështje që për ne në Tiranë është shumë e njohur. Edhe si edhe të mbaroj ajo procedurë legale, njëra palë do të arrisë në bashmërinë e saj nga partnerët shqiptarë tjerë. Do me thamë nëse hupë zotit Aravari, legaliteti ti do të mbaret për i bashkëpunimit me opozitën shqiptare, do me thamë do t'i duhet një legalitet, një vullë, me cilën do të justifikoj angazhimin e ti politik në zgjedhjet parlamentare, se për zgjedhjet prezidenciale do të mbledhim në shkrimë, ndërsa nëse hub zoti Sela, vërshmëria e ti edhe e përmajsive ti do të rritet më shumë ndaj BDI-s. Dhe më thonë, kjo është dëmi kryesor që e bo përveç ati, si që tash që nuk ju dha një boost LSDM-s me qëllim që të balansohet në zgjedhjet parlamentare me vëmëro dhe përmëndet. E diqa, përmendoja, zoti Musliu, që kur arriti edhe PDSH-ja të dobësohet e mendu Thaçit, nuk e di se sa mund të ndikoj një rezultat në këto zgjedhje dhe kjo përçarje mes Aleancës për Shqiptarët që të dobësohet po njëstoj. Pra, pati një ngritje, një kulm dhe një zbehjet me një hershme? Gjithsesi, dhe më thonë, Aleanca për Shqiptarët e cila vitin 2016 fitoj vetëm 3 deputetët, se ishte vetëm një ose 2 vite mbas ndarjes nga PDSH-ja, arritin vitin 2020 ke 8 deputetët, ose bashkë alternativën kishte 12 në krasim me 16 të BDI-s, dhe më thonë, ishte një dalim i cili ishte i kalushëm, ta shumë nuk them se do të kishte fituar, por i kishte një zhvillim eksponencional. E tash, gjitha jo më ndërprej me këtë alakam që bëhet tash, edhe e cila bëhet 90 ditë para zgjedhjeve, dhe më thonë, në momenti nëse kishin, si them, mos pajtime ose dalime opinionesh, pikëspari kanë mund të ato t'i pastrojnë mrenda strukturave të vete dhe t'yta kanë mund të bëjmë këtë spaku një vjetë para. U më sarëm, një vjetë para në nëndjeqin e zotit Aravarit, Alianca ju bashkan gjitë kësaj qeverie, ku shumicin e deputetve shqiptari kishtë Ali Ahmeti. Po temë, t'ash gjithë politikanët të ne, si ka fillu sezone e zgjedhjeve, do të tentojnë me narrative në ndryshme t'i mbulojnë nga bimet e vete, po realiteti është ky. As ne arritëm që t'i bëjmë një balans, vëmëro dhe përmënes me LSDM-n që t'arrisim peshen e votusi shqiptar, as që po një partije cida ishte në ngritje cipër, i u mucu mbas kësaj që ndodhi mbas skandarje, që eventualisht t'a rezikoj edhe atë pozitër fituse të BDI-së. Po do t'i shofim rezultatet, në nëmaj do t'a kemi matë tërmatë. Mund të ndodhe dhe kundër ta që BDI-ja të përfitoj nga kjo përçarje Aleancës për Shqiptarët, kështu që mbede për t'u parë. Kemi qënë faktor shtetë formues dhe qeveri formuese, do t'a shofim nëse do t'ja dalim edhe pas këtyre zgjedhjeve të fund prillit dhe fillim majt. Jo, kjo tash do standarde, do normative, BDI-ja dhe qeverisja e saj ka vënduar me bashkëpunim me LSDM-n. Edhepse Maqedona, si të veçanërisht opozita, të tonë të nënçmon pozitën e zotit Talat Gjaferi. Fatkeqësisht edhe disa përfaqësues të opozitës shqiptare të tonë të nënçmojnë rolin e ti. Ne nuk kemi thanë edhe në bisedime, më besojme edhe me ju, se ajo është një arritje e fundit. Po është një arritje morale, ka aspekt në vetë moral, që për shqiptarët e ri, tua të regoj se nuk është edhe ajo pozitë e pariqme. Ashtu që tash do standarde janë vëndu, shqiptare tash u heqin dikasterin e finansave, punve të jashtme, arsimit, shëndetsis, ekonomis, kanë zemenës kryeministin e parë. Mendoj se këto standarde, pamërësisht ato të ngellit e se dëmëja ose vëmëro dhe pëmëneja, edhe cila parti shqiptare do të futen qeveri, në relacion me votusit shqiptare nuk do të mund të shkojnë dërë këto standarde,
edhe të bëjnë një pazar politik i cili do të ishte i papranueshëm për shqiptarët, pa mendesë do të ishte shumë i dëmshëm për cilin do subjekt politik i cili do të tentojë kushtimisht të ulë pazarin politik. Dakord, kemi 3 muaj para, ata fushat dhe ne analiza, kështu që ndoshta do të ritakohemi përsëri. Faleminderit shumë zoti Musliu për sot. Tek nasi. Ju përshëndes.